Zoti Islami, ju sigurisht jeni këtu, se ne nuk kemi thirrur si puritanë, kuptoni, ne kemi thirrur që ju jeni dhe keni klient, jeni e keni klient doktorin. Përveç se kam klient doktorin, një fillimisht dua të sqaroj që kam 20 vjet që ushtroj profesionin e avokatisë. Dhe kam dyshime për këtë punë, dhe, unë, dhe përveç se kam 20 vjet që ushtroj profesionin, jam gjithashtu përfaqësues i 4 vendimeve të Strasburgut. Daudi kundërshipis e tjerë që janë, që janë fituar nga palët e mia kundër shtetit shqiptar për disa çështje të natyrës publike. Përveç kësaj kam edhe vendim unifikues të gjykatës lartë. Ndryshimi më i fundit i gjykatës lartë është një ndryshim unifikues, një vendimi që është zbatuar 15 vjet gabimisht nga Republika e Shqipërisë dhe është ndryshuar me drejtsinë e re si rezultat i ndryrirjeve të mia si avokat nga klienti im. Po të përmendim rastin e ankimit dhe dihem më njohin njerëzit. Por çfarë dua të them, është shumë e rëndësishme. Unë në këtë rast ylli nuk do kisha dal publikisht. Nuk do kisha dal fare si avokat publikisht. Por kur pash që media vetëm mashtronte, vetëm mashtronte tua. Po shumë gra deri. Po shumë, po jo, ta sqarojmë edhe faktin. Pra të shumta. Pra, cili është problemi? Problemi kryesor që un e kam parë edhe pasi po media është habitur me thënë, se... Pra kjo vajza po masakrohet, ylli, ha? Masakrohet vajza tuaj? Vajza po e masakrojnë publikisht. Askush s'ka bërë publik. Gruaja e katërt, vajza e katërt, kjo që bëri video porno dhe ylli, kjo ka një gjë, ka një gjë. Kjo video porno e sigurt që nuk është nga ekspertiza telefonit. Do ta bie ekspertiza telefonit, do ta sjell. Do tri, është në materialin e policisë. Nuk është, nuk është. Është do të vijë në dispozicion avokat. Do e kam në dispozicion, vetëm sot ta dal ekspertiza ekipi. A të bëjmë një kështu një deal, një minutë, vetëm një minutë. Vetëm për të dhënë pakurin tim. Shiko, kemi një version të medias që është bërë publik, le ta dëgjojmë versionin e avokatit. Avokati nuk është, jap, më lutem një minutë. Nuk është e domosdoshme, nuk është. Ti tani na jep versionin tënd. Një minutë, një minutë. Nuk është e domosdoshme vitet për plasje. Si e ka ky? Shfaqje gazetare. Nuk ka nevojë fare. Bravo, bravo. Ja më ndihmove edhe mua. Falenderoj shumë se më ndihmove edhe mua. Atë varianti juaj për dervishin dhe për katër gratë, cili është versioni i kësaj çështje? Bro. Dervish Hasi, një doktor, mjek, jo praktikant i një xhamie, por që shkon në cilën do xhami, është besimtar, fetar, por jo se është i pjestari një ndonjërës nga xhamit. Me besimin e ti fetar, ky dervish Hasi, ndryshe nga shumiza e tjerve, nuk kurvëron ojlë, nuk shkon me kurva ky. Nëse një femër i pëlqen, a i do të martoj. Nëse një femër i nxitet dhe i nxitet ereksionin seksual, do ta martoj. Kush? O, doktori. Avokat. Doktori, ta përfundoj pra. Ja, një minutë. Të më një minutë. Ja, një minutë pra. Si pse minutë? Një minutë më pur, se ke marrë ditë gjithë kohë. Fakti po themo. Shiko, ne jemi katër vetë studio dhe dy të tjerë që presin. Ai nuk do të bëj seks jashtë martese, pra këtë kuptoj ata. Ta mbaroj çik. Jo. Edhe duhet të patjetër të avokat. Jo, lutem. Ta mbaroj një herë. Do ta mbarosh, do ta mbarosh. Ta mbarosh, po ta çojmë me mision. Mjaft i njohur, një teolog i njohur. Dhe i marr shumë gjerë se kam shumë respekt. Po pra. Atëherë ta dëgjojmë. Ju këtu, ne këtu secili ka një profil të vetë. Gazetarja, unë jam pedagog, ti je shumë mirë, je jurist, je edhe avokati. A ka mundësi të qëndrojë secili ke profili vet? Dhe kemi kohë debatojmë për buri dhe atë. Kemi kohë debatojmë, kupton? Duke qenë ti si avokat, kush është problemi kësaj? Nuk është nevoja mëna, nuk është nevoja të bëjmë leksione morale, kupton? Është rënd për publikun, edhe unë edhe ti kushdo të bëj. Rënd për publikun, e rënd për publikun cili është fakti. Dervish Hasi për shkak të disa arsyeve që në kontakt me një vajzë shembullore, shumë të mirë, e cila është një nga vajzat më të mira. Nuk po flasim keq për vajzat tuaja. Nuk kundërshtim fare, vazhdo. Vajzat janë shumë të mira. Dervishin po flasim mirë pra. Shumë mirë pra. Tani cili është problemi? Problemi është që kjo vajzë. Për aktin e dervishit. Kjo vajza. Po vajzat janë të katra të mira. Qofse do ta dëgjoj, qofse do të dëgjoj publikisht. Pra ta di që ka mbrojtjen jo vetëm timen, por ka mbrojtjen e një komuniteti të tërë publik. Po patjetër mbron. Patjetër. Dhe duhet jetë e sigurt. Dhe të mos ndryshoj asnjëherë deklarimet që ka bërë, sepse është në të drejtën e saj. Ke frikë mos ndroj deklarimin, po sepse i është bërë një presion i madh publik. I po i flet asaj vajzës. Ta përfundoj, po i flas, po. Jo. Po. Ke më foli po. Ore ti ke drejtuar çfarë duash. Kam të drejtë të bëj çfarë të dua. Vetëm një sekond. Avokat, mund të them diçka? Po mbaroj për çfarë? Nga pikpamja morale është këtë rregull. Jo. Po them shkoj. Avokat, kemi ne nuk bëjmë gjyqje. A mund të flasim për faktet sepse pastaj? Për faktet, pra ta mbaroj faktet. Prit, sepse ky fakti përbën pas për të shkelë ligjore çështje tjetër. Pra mund ta thush faktet. Po për faktin për çfarë? Policia të thotë që
ka krijuar marrëdhënie seksuale me një minore. Jo, se thotë këtë policia, bro. Se thotë këtë policia. Pranon dhe vajza më. Policia thotë. E akuza zë. Jo, jo, policia s'e ka thënë asnjëherë këtë, pra. Po ta kishte thënë këtë policia. Ku s'ta ka thënë? Policia ka thënë trafikonte, e trafikonte vajzën. Trafikim. Dhe e nuk e ka trafiku. Në shkupin pornografi, trafik, të lutem. Pornografi, s'ka për pornografi, për hapja. Pornografi. Për hapja e videove intime ose fotove intime të një pa pëlqimin e saj, e personit tjetër. Po. Kjo atere, nuk ka ndodhur. Nuk ka ndodhur. S'ka ndodhur. S'ka ndodhur, s'ka ndodhur, s'ka ndodhur, pra s'ka si fakt nuk ka ndodhur. Kujt ja ka nisur foto? S'ka nis as foto as video, s'ka nis. Po është një foto, është një video erotik. Kush është? Pra, kush nuk është, pra nuk është. Është në celularin e vajzës. Në celularin e saj nuk kesh vërtet dëgjuar, ka skan telefonin e. Një minutë, jo, jo, jo. Nuk është kjo problem. Jo, do stoponi, do më ndiqni vetëm një moment. Më shkruajnë shumë njerëz dhe më thon kështu. Thot një gjë, avokat, në një moment i the, nëse një femër thotë nxit ereksion seksual. Ta përfundoj pra këtë, ta form ta do po më lart, ta përfundoj. Ishte shumë tani kalëm. Pra, shumë keq. Ta përfundoj. Njerëzit që dëgjojnë më thonë mua stopo emisione. Njerëz të dëgjuar dhe të njohur. Ta përfundoj, ta përfundoj. Një minutë tani. Tani, nëse ti flet për një 14 vjeçare. Një 14 vjeçare e cila është ereksion seksual, po më fal tani. Avokat, të lutem. Ti do përdorësh të gjitha armët për ta mbrojtur klientin. Po jo vetëm klientë. Dhe je i mirë kuptuar. Jo, jo, vajzën mos u përpik. Pse? Se e mbrojmë ne. E mbron opinioni. Ja, ju të lutem, do stopon. Vajzën e mbron opinioni. Opinioni publik duhet ta mbrojë atë. Kundër doktorit. Ta mbrojë atë. Si? Si e mbroni ju duke i thënë që ke bërë gabim? Duke i thënë që jo, jo, s'po i themi gjëfare. Po kjo po i thotë. Por në momentin që ti i thua kësaj vajze, 14 vjeç, që nëse doktorit i nxit ereksionin. Ajo, nëse ajo, veti kishte kërkuar pra. Nëse ajo veti. Ajo vete ka kërkuar? Po. Vajza 14 vjeçare. Po të bëj një fit 5 vjeç marrëdhënie. Jo, sot është 17 më. Po pra sot është 16, kur ka nisur komunikimi ka qenë 14. Komunikimi jo komunikimi i dashurisë më. Vjeçare, me një po jo komunikimi pra se e kemi bërë të ka nisur komunikimi. Jo të lutem nuk po ta lë. Këtu nuk të toleroj, sepse jo kur ka nisur komunikimi erotika. Po pra, vajza komunikim krejt normal. Pra 15 vjeç. Komunikim normal. Komunikim normal, pse s'kemi komunikim. Po pse më mjeku nuk mund gjente, po marr hipotetikisht një femër tjetër. Do më lësh deri në fund të tregoj dhe çfarë mund të gjente mjeku, as mund gjente mjeku. Tani kjo që çfarë gjente mjeku? Tani shiko. Ju nuk jeni për shkak të punonin në institucion. Të përfundoj, të përfundoj. Ata pyes pak. Po. Kë jo, ta përfundoj këtë se ka shumë më rëndësishme që tani ta marr fjalën dhe se isha tek fundi ylli, isha tek fundi. Unë dhe, po përpiqem sepse nëse Komiteti Fetar, Komiteti Mysliman i Shqipërisë, Hoxha i Komitetit Mysliman të Shqipërisë nuk do ta kishte kryer këtë martesë fetare ose nikah, siç nuk do kishte ndodhur kjo, nuk do kishte ndodhur kjo lloj tragjedie në opinionin publik. Unë në 2017 në ylli, e ke tek Facebooku im, nëse dëshironi ua çoj, çudi nuk e lexojnë ato. Un kam bërë një shkrim shumë të bukur në lidhje me më të bukur thua ti tani se lidhje me poligami. Shkrimin e dikur është i bukur, kur themi ne. Tani jo, por nëse më lejon. Jo, jo, mos e thuaj shkrim. Ka shkrim. Jo, vetëm shkrim. Jo, jo, ta përfundoj. Komiteti jo, po se duan kohën dhe këta. Ne nuk jemi. Po lexove shkrimin, unë nuk dëgjoj më. Përfundoj, ta përfundoj. Përfundoj. Se do futi në Shqipërisë. Hoxha i Komitetit Mysliman i Shqipërisë, sepse është Hoxha i Komitetit Mysliman i Shqipërisë, që paguhet nga Komiteti Mysliman i Shqipërisë, ka bërë nikahun. Ë? Këtë të sqaroj. Nëse ka bërë nikahun, pra martesën ai e ka bërë Hoxha. Po nikahun e di çfarë thotë. Komiteti Mysliman të Shqipërisë, ai. Kurani e di çfarë thotë. Çfarë thotë? Ata nuk varen nga shteti, janë. Ai ishte një thotë, është për një martesa është me një, gjithsesi. Po pra zot ta bën me dy bra. Ylli. Tani tu ka i problem. Tani, jo vetëm se kohë. Pastaj me mund të vetëm mund bëj një ndryrje dhe nuk do të flas më fare. Në qoftë se ne arrim të insinuojmë ose të nënkuptojmë që një vajzë 14 vjeçare mund të kryejë marrëdhënie seksuale dhe është në gjendje psiqike që t'i japi konsensus, shoqëria jon ka marr fund. Po sigurisht. Aq më tepër që nuk është një mëshirë. Por ajo mund manipulohet. Jo vaj 14 vjeç se kupton ti. Por ajo mund manipulohet. Thuaj më shumë. A ka mundësi ta them shqip edhe një herë më shiko, edhe një herë. 14 vjeç. Edhe një herë. Pse manipulohet nuk lejohet ylli, me që po thuaj mund manipulohet. Më dëgjon ylli? Po ta bën tek në Angli më shkruaj. Po më dëgjon çfarë Angli. O ylli. Do quhet pedofil. O ylli. O ylli. O ylli. Po ta bën te dervish me Londër. Po çfarë Angli më? Është vepër penale në Shqipëri, është krim, jeni çfarë po thoni më? Është në gjithë botën, më çfarë Angli. Jan edhe një herë. Në qoftë se ne do diskutojmë këtë. Është vepër penale. Un është vepër penale. Cili nen është? Pra neni është problemi më. Unë ndërpres bisedën në qoftë se ne mund të flasim që një minorene 14 vjeç mundet
të kryer madhënë seksuale dhe kjo të quhet normale. Në gjimnazet e Shqipërisë gjysma janë të lidhura me gjimnaze. Si, jo. O janë me moshatarë. Po pra pikërisht kjo është problemi, pra këtë sqarojmë. Jemi sqarojmë. Edhe një herë dhe një herë, pra duhet të shojmë. Si u bë? Tani normalizimi, futem, jo, mund ta mbyllim, çiko. Mund ta mbyllim, ky është normalizimi i dhunimit të minoreneve, po normalizojmë dhunimin e minoreneve. Mund ta mbyllim të bisedë?